Të dielën në qendrën pastorale në Tusë rreth 46 kandidatë morën sakramentin e krezmimit në një ceremoni kishtare e cila u heq nga arqipeshkvi Tivarit im zot Rok Gjon Leshaj, me shtarve të Tuzit po ashtu edhe atyre nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ministrantave korit të kishës në prezencë të nunave e nuneshave, familjarëve të kandidatëve dhe shumë besimtarve të tjerë. Në krezmimi krishteri merr shpirtin e shejt sikur e morën apostujt ditën e rëshajeve. Shpirti shejt forson që feja të pranohet me qëndrueshmëri para njerëzve dhe për të edhe të luftojmë. Krezmimi i shejt ndihmon që të jemi dëshmitar dhe apostuj të Krishtit në familjen tonë, në thirrjen tonë, si edhe në jetën tonë. Për sakramentin e krezmimit duhet një përgatitje zellshme në besim, përcjellë me urat, rrëfim para prak, si dhe kungim i shejt, ku këta kandidat ishin përgatitur për 9 vite me radhë për këtë sakrament. Për ju, e veçan për këta kandidatë të shëmbim,
Falenderojmë Zotin dhe të lutemi që Zoti çdo njërin prej nesh ta rresh me hiret të bekimet e veta, e që çdo njëri prej nesh lejon që shpirti shenjt të e shëndru jetën tonë edhe ta drejton këtu mbi tokë, po ashtu dhe drejta mshimit. Për me mujtë dejnësisht mi kremtu këto misteret e shenjta, atëra është nevojshme që ne të ndokemi për mëkatet tona të përditshme të i kërkojmë falje Zotit, e që me gëzim, pajtuar me Zotit dhe me zveti, kremtojmë misteret e shenjta. Po i rëfikëm. Oh.
sikur se besëm se shpëtimtari i botës është bashkë me ty në lakti, ashtu të sprovojmë saj, është qëtë një edhe me një, dire në marimin e botës, si që nga ka premtuar, që me ty jetën e mbretur në bashkim me shpirtin shenky, për të gjithë shekujt e shekujve. Lexim prej veprave të apostujve. Në ato ditë, shtjefni, plot me shpirt shenjt, i drejtoi sytë ka qielli, pa lavdinë e hyjt, e Jezusin duke qëndruar në të djathtën e hyjt, dhe tha, që po e shoh qiellin e hapur dhe birin e njeriut në të djathtën e hyjt. Atëherë, ata lëshuan një brip të madhe, i mbyllën veshët dhe u vërsulen të gjithë së bashku kundër ti. E qitën jashtë qytetit dhe e vranë me gurë. Dëshmitarët i ulen petkat të këmbët e një djaloshi që quhej Saul. Dhe ndërsa po e mbytnin me gurë, shtjefni lutej e thoshte, O Jezus, merre shpirtin tim, atë heran e gjunë dhe bërtiti me zëtë e ma. O Zot, mos u amerë këtë për mëkat. O sa i tha këtë fjalë, ndërroi jetë. Fjala e Zotit. Zoti mbretërën, le të galdoj toka, le të gëzohen ishujt e shumët, e drejta dhe drejtësia janë themeli i fronit të ti. Qiejt e shpallin drejtësin e ti, të gjithë popujt e shohin lavdin e ti. I mbulof turpi të gjithë i dhujtart. Sepse ti e, o Zot, i te e të lartë i mbi bardheun, ti e te e të lartë mbi të gjithë zotat. Lexim prej zbulesës së shëndxhonit apostull. Unë gjoni, dëgjova një zënë që thoshte, ja, unë po vi për së shpejti, edhe shërblimi im me mua, për të shërblyer gjithkënd si pas veprave të tija. Unë jam Alfa dhe Omega, i pari të i fundit, fillimi dhe mbarimi, të lumt ata që i lanë petkat e veta për të pasur pjesë në pemen e jetës, për të hyrë në përdyrën e qytetë. Unë, Jezusi e dërgova engjëllin tim tua sjell këtë dëshmi kishave. Unë jam rrenja dhe pinjolli i Davidit, ylli i ndritshëm i mëngjesit. Shpirti shejt dhe nusja thot, Eja, kush është i etshëm le të vi, kushdo le të marë unë e jetës falas. Ai dëshmon këtë, thot, po vi për së shpejti. Amen, Eja o Zot, Jezus, fjala e Zotit. Do t'ju lebo një akë, thot Zoti, do të këtem të kju, e zemra juaj do të gëzohet. Zoti qoft me ju, leximi unë gjithi qajtë si pas gjonit, do t'ju lebo një akë,
Në atë kohë Jezusi i qoi sytë ka qieli dhe u lut. Nuk po të lutem vetëm për këta, por edhe për të gjithë ata që për shkak të fjalëve të tyre do të besojnë në mua, që gjithë të jenë një. Sikur se ti atë që jenë në mua dhe unë e ty, ashtu dhe ata të jenë në unë, në ne, që ta kuptoj bota se ti më dërgove. Edhe unë u a dhash labdin që ti ma dha, që ti jenë një, sikur se ne jemi një, unë e ta e ti në mua, që ti jenë plotësisht një, që bota ta di se ti më dërgove dhe si i deshe ata, sikur se më deshte mua. Atë dua që ata të cilët me dha, ti jenë aty ku jam unë, bashkë me mua, që të kundrojnë labdin time, lavdin që ti ma dha, sepse me deshte para se të krijoj bota. Ati drejt, bota nuk të njofi, e unë të njofta. Edhe këta e kuptun se ti me dërgove, këtyre u adeftova emnin tënd, dhe do të vazhdojnë të adeftoj, që dashuria me të cilën ti me deshte mua, të jetë në ta dhe unë në ta. Fjala e Zotit. Shpirti shenjtë është ai i cili mbi ta do të vrasë dhuratat e veta,
edhe do të rëndej, do të shënjë jetën e tyre për shëndrimin e tyre. Do t'i rresh me dhanti të vërteta. E cilat janë ato dhanti të shpirtit shenjtë që këta të rinë të reja do t'i marrin, jasë me një bukurim bukur të praktikë janë të vendosura. Por, mos jetë atë një zbukurim të praktikë për të dhanti shpirtit shenjtë, të cilat ju sot do t'i merrnin, dhe ndroni mirë në zemrën e jitë, mirë marrni mendje, edhe dinje që shpirti shenjtë është ai cili ju jep në dhurata. E këto dhurata nuk u ajep që ju të ndrynin dhe të vite, por që këto dhurata të shpirti shenjtë të mund të jenë aktive në jetën e jitë, që të mundën e ju me dhonë kontributin e duhur edhe për shëjtënimin e shpirtnëve të tjerëve. Pikrisht, shpirti shenjtë, i cili shenjtëron jetën tonë, atëre është ai i cili dërë me drejtu jetën tonë. Por, gjithmonë është pyetja aktuale, sa vërtet ne e kemi kuptu praninë e shpirtit shenjtë, sa i kemi prezentet pranisht në dhuratat e shpirtit shenjtë në jetën tonë, apo sa i kemi vendin e trimë. Sa jemi duke e ju shpirtin shenjtë me drejtu jetën tonë e me shenjtë në jetën tonë. Sa bukur që sot shoh që motrat e lëtur për të rëgjurë në këmën edhe gjithë kandidatët për krezmim. Po pëse nësë mi bashkan gjithë kandidatët në këndim? Ashen Augustini thotë, kush këndon lukën të jarë, edhe prindja, edhe në mënat, edhe gjithë besimtarët e tjerë. Pse me qenë një zë, a që shtershëm dhe rizalev dhe në Zotin, hapur gjithë ju qeni për në kishë. Për nga zari ju ishte dashtë të drillët kjo salë, kjo qemër, sepse duham të leftojmë Zotin, pse atëre jesin duhejmë për të shumë zonin për të leftu Zotin. Pse kemi nevoj të leftojmë zonin, Zotin ashtu me një zonë e përthamë, të e kalu me mësit e të nga të përtu zonin e përthamë. Kër ishte dashtë këndoj, për t'ishtë një darsëm. E kjo është një shka mamë, atë se një darsëm. Se me një darsën mjërët një nëse, për në meshën e shenjtë të ipët krishti. Me një darsën ushqehim me ushqimin që e kanë përgatit për një njerë, për të ushqehim me kurpën dhe me gjatë për krishti. Me darsën do të në mbajti kush më të një fjalin, për të në fletë krishti. Atëre, që ose me një darsën tim tjemë aqë gjurëshëm, që të abojmë sa ma festive atë moment, gëzimi, a që vërdejtë është gëzim, a thua nuk ishte dashtë ashtë ma tepër, të abojmë një gëzim sa ma të matë, pra që e së është krishti pra një shëmbesin tërë. Edhe me lecimin e fjallës e sotit, edhe me dëgjimin e fjallës e sotit, edhe me rëshqimin e kurpën dhe gjakën e krishtet. Pse atëre kemi nevoj të jemi ashtu të ngurrojmë. Kur duhet kufojmë gëzim. Vërtet duhet kufojmë gëzim. Të dashëm kandidat të cilët tani do të merrni sakramentin e krezmimit. Ju do të përforcohëni në fe. Shpirti shenjtë në ju të t'i zbrazë e dhuratët e dita. Ju të bëhë një ushtarë të Krishtit. Me qenë ushtarë, duhet me qenë besnik. Nëse ushtarë i s'ashtë besnik, se shpirti e praktisë detyrën e vetë, detyrën e ushtarit. E lërë kufinin zbrazë pa të parë një qyërje. E përsa më të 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 të
qenë besnik, dhe më thonë me qenë i gashëm, me edhon jetën për besnikrin dhe ati cilit ka ngarku me përgjithësi. E Krishti ashtu, i cili, juve thët, ju ngarkon me një përgjithësi, shumë të modhe, sepse jeni të jugon shtartë Krishti. Shtartë besnik, që askur nuk lejoni të rrezikohet leja ju, besimi ju. Askur nuk do të lejoni të rrezikohet jeta juaj nga gjana që e ua rrezikojnë jetën çdo ditë. Na jemi dëshmitar të shumë gjërave që sot rrezikojnë jetën tonë. Sepse janë shumë gjëra sot në botë të cilat ju shfaqen, lakmuse, por në realitet shkatërojnë jetën e juaj. A Krishti është ai i cili li besnikri për jush? Mundohu një vërtet të qëndroni besnik Krishtit. Të qëndroni besnik Krishtit nëse është në nevojshme dhe jetën me dhonë për Krishtit. Mos u frikoni, sepse sot do të fikeni me vojën e shenjtë, me vojën e Krishtit, që a shenjë forcë dhe e pranis shpirti shenjë një jetën e ju. Po për sotja është në rekur të tjetë për të nesh. Kështë në më thëmë shumë më atëm? Kër sotja është në rekur, kush mund tjetë për të nesh? Pse kemi nevoj të frejku këmi? Pse kemi nevoj të lakmojmë diqë tjetër, kur sotja neve në Europët dhe në Europët? Para këta kohë, isha këtu në familjen e Tuzit në vizitë banitore. Por dhe këtyre ditëve isha në Tragojinë në Zugrës në vizitë banitore. Edhe me patër Pashkën, edhe me patër Franin, kemi dalë për pavën që në mëndë. Mi pa që sa të kisha, të plene, varresa, me pasë të punë, shumë jetojnë, por me pavën, në shumë dhimbje dhe gjitha të shtëpije vendet praktisëra për shkak të migrimit. Kam pasë edhe takime me ju, edhe me rini. Kam pa në vojë atë ju edhe kërkesat e juja. Kam pa ankesat e juja, kam dëgjohë ankesat e juja. Jam më afaqu për platë keqë, edhe për që më ashtuojnë, edhe për ata të cilë ka të punë besë të krimë dhe i Krishtit. Edhe pse janë praksu, edhe pse janë krezmu, si kanë metë Krishtit besnik, s'kanë metë ushtarë besnik të Krishtit, kanë flytë mu finin e vetë, kanë praktisë luftën. Së mundën më atëdojnë me shërpar në luftën e mire luftuva, vrapimin e greva fejnë e ruta, së mund më të thojë, sepse si ka një të Krishtit besnik, si janë ushtarë besnik të Krishtit. E mos lejoni ju që kjo t'ju ndo. Mos lejoni që ju kjo t'ju ndo. Por që ndoni besnik Krishtit si ushtarë të vërtit. E që të mundën i zbashtë për shërparin me thonë, ljuftën e mire në vdova, kapimin e kreva fejnë e ruta. E tani në pretë kurora e shërbimit. E tani në pretë kurora e shërbimit. Dhe da është në pretë. Sikur që sot për këtë kezim, i kini përgatit fëmijë të juj për t'i prunë këto për t'morë sakramentin e krezmimin, e keni qenë gaqën e po dhe jeni gaqën e po shumë shpenzime, pikrish për këtë nxarje, për këtë fest, mos më ndëmi që në ditën e sot në e kryto pjekimin e të në dajfive që i kryto pjekim, saj për këtë kishë të derin për nërzimin e të në. Pa të këtë seshtë, shumë shtë pëpojnë. Shumë shtë pëpojnë. Po me ndojnë për India, edhe kështu po i rejtëmojnë të mitë e vetë që për derin kërnorë u përnë. Këmë gjimë pare dhe e në kresmimu kryqës. Shka
e prej krezbimit e teri për nërzimu për i qësë shka. Jo, vatë dhe më pra, sot të ka fmit juj, ka marë përgjësi edhe matë mongë, a që ju duke të përshmjeti. Nëse dëri me tryt e tyre në juj prindore, që tjeni prind, sepse dhe ju keni për të tyrë për të qenë Zotit besnik, me të tyrë në shenjë të cilin ju pasqes që tjeni prind, sepse këta ja ka thonë dhëratë Zotit, si janë në rritë e juja, janë dhëratë të Zotit juve, ataj, kërë i Zotit ja ka thonë dhëratë, nuk keni të drejtë a keshë përdojnë në dhëratën e Zotit, që të amohoni këtë të drejtë, e thoni mja të rinë për nërë. Por edhe ju në më në nëshat të cilë, sot, kini alë në qefë me kësim, të dhe një tërë në të jafë pisupin e tine t'i bjeni këtë para i përshin për kresmim, mos me ndoni se kjo ju mja të tërë. Në që ose ju t'kini qenë dashën dhe se kini përgatit vetën shpirtir, që dora juj pisupin e tine t'i e dorë për kuse e që t'i përcjeni gjithë murë, atër nuk e keni kuptu të tyrë në ju të shenjë, qka të në thonë mëme, qka të në thonë më njështë. Dora ju i beku se duhet tje gjithmonë bita. Se nuk mi afton me qenë nënë, me përcjel të famë. Me qenë nënë, me marë vëtën për adush në pakësim. Nuk është kërë krejtë roli ju. Nuk është ka tretë e tyra e përgjësia i. Ashtë përgjësi ma e mojë. E ju që, ju kam thirë, thërë, këtë atomët e ju që të përcjali pra i përgjështë për mërë sakramentin e krezmimit, mas pari tashtë në këtë moment, shikone dorën e ju. A keni dorën e bekume të cilën do të avenim pisupin e famu dhe kini. Nëse se ki dorën e bekume, pëse ki ahë? Pëse ki pranur t'i është nënë? Si të da bekosh, famullin. Prandaj, dojë të kishë dorën bekuse, sepse këta ka nevoj për bekim. Të dashën vlazën të motra. Unë gjithë të dhëmë, në aparacet Krishti ljutje. Imaginënë, Krishti ljutët për mund, Krishti ljutët për të. Krishti ljutët për nejë. A qaj prostitin zëndësit e vetë, pas dartës të mrame, diri sa njërësit e gjatë, sepse kishte për të marrë një letë mundimet për shkakun tërë, ju thotë zëndësit e vetë, rrini zhjuar e ljutëni, rrini zhjuar e ljutëni, që mos binin të minë. A Krishti ljutët për nejë. Pa tëre, mundohet një vërtit mos flenë me gjumën fatale. Por të rinë shuar e të ljumë të një, që mos bimë kur në të një. E atëre, kër jemi të shuar, i jemi besnik zote. O shtari që rinë shuar, ku firë në rrënë mirë. Ate cilë e nërqume, jo në përshë. Tani do tjetë ripërtritja e pakëzimit, e të ngritim i qësë në kamba dhe qësë të përgjigjëm i një të kamba. A e bini mokit në kati, që të jetën në lirin e bive të kujit. A u bini mojit nga shkimeve të sekeqës, që të mos që mbi zotrojnë me kate. Po, i një mojit. A e bini mojit djallit autorit dhe shkaktarit të me kate. Po, i një mojit. A besoni, që e kuj natën e që të poshteqën kryusin e qilit dhe të tokës. Besoj. A besoni në Jezu Krishtin të një lindur në birën e ti, zotin tohë,
Qëlimi primaris dhije që ti që u varas të unë gjatë së vdekurit dhe të rrenet të djastë të rati. Besoj. A besoni dhe shpirtin shenjë që është sot e i përës i cili sot. Në përmjet sakramentit e krezmimit në mënyrë të veçantë ju jetë e tjube, si kurse u është dhënë apostive ditën e rëshajve. Besoj. A besoni në kishën e shenjë katolike, shoshërinë e shenjtërve, falin e mëkatëve në gjallën e kormit dhe jetën e pasosur. Besoj. Kjo është feja jonë, kjo është feja kishës. Dhe ne, lavdërohemi kur e shpallë, e kjo i që pushtit që matë i Zotit të Jezu Krishtit, i cili në rëlindin e ujë dhe me shpirtin shenjë, i cili në dha falin e mëkatëve, në ruajt me hirën e vetë, në të njëjtin Krishtin Zotin tonë, për jetën e pasosur. Amen. Të dashur, që në pakëzim keni rilindur si bitë të kujtë dhe një bërë që në tyre Krishtit dhe e popullit e ti në shtara. Ju mbetët të mërë një dharatën e shpirtin shenjë, që ditën e rëshajë u që tërkuar nga Zotin vë apostujt dhe prej apostujve e pasazët e tyre u që dhënë të pakëzuarve. Edhe ju në të mërë si pas premtimit, forcën e shpirtin shenjë, që duke u bërë më të afërt me Krishtin të mund të jepni dëshmi për mundimin dhe në gjallën e Zotit dhe të bëheni pjesëmarrës aktiv të kishës për ndërimin e trupit të Krishtit në fe e në dashuri. Vëllezër të dashur, ta lutim hyjën e gjithë përstinqë, që të vëndës të këta të rilindur shpirtin shenjë, që të forcëm e pasurin e dhoratëve të dita, dhe duke i njërë në vajnë e krezminit, i bëjë krejtësisht të njëjtë në Krishtin, pijën e pijën të vetër. O kjojë gjithë përstinqë, ati zlote tonë Jezu Krishtit, i që i kjere lindur këta femit e du me ujnë dhe me shpirtin shenjë, duke i liruar nga mëkati i përën e ta shpirtin shenjë kushtuës. Shpirtin e urtijës e përkuptimin, shpirtin e këshilës dhe të forcës, shpirtin e dijes dhe të përshpirtris, dhe mbushim me shpirtin e frikës atë të shenjë, në për Krishtin Zotin tonë. Amen. Gjëtina, pra në vërë në vëratë të shpjetë të shenë, pa që në kënë të shpjetë. Emanuela, mërë, pra në vërë në vëratë të shpjetë të shenë, pa që në kënë të shpjetë. Raguna, pra në vërë në vëratë të shpjetë të shenë. Mica, la mia vuna da lato se ti ti dico. Facciamo qui. Merita la mia vuna da lato se ti ti dico. Facciamo qui. Merita la mia vuna da lato se ti ti dico. Facciamo qui. Ma non è una data se spiegate il senso, ma c'è un'altra.
Thank you.
vëndër e motrat, dhe lutin hyn atin e gjithë përshtishëm, qoftë një zësh me lutja jonë. Në atë bashkim besimi shpresë dhe dashurie, që shpirti shenjt lind në zemrat tona. Roj kishës të më të shenjt shpirtin e artis, që është të kimin e ti mbito, të shpërtaj të ratat që ti kemi juaj, të lutemi. Të Dërëj papës tonë Francesku, i peshmi tonë këtë të pranisha Monsignor Rokut, dhe të zithë mështu e zvejtë në nëzilin, shpirtin tëmë të dituris, që të mund të hecin të popullin e Zotit, në dritën e të vërtetës finore, të lutëmi. Dërëj që dritarë një shpirtin tëmë kja shikurës, që të mund të zhjetin kumën më të sigurë, ata që të të përsej të ju, që bëjë, Në vëmënetin të të shenjë, të ljudëmi. Nështëtoj e ozësotë në të mërëtojë. Uroja të rejtë që muaj nga mëllimit trupore dhe shpirtërore, shpirtin të të qëntrisës, që duke përgjafuar kryqin, të mund të kalohen nga kërzim shëpëtjes, të ljudëmi. Nështëtoj e ozësotë në të mërëtojë. Uroja të rinjë dhe shpirtin të të dijës, që të mund të të njohin më tepër, rritën e përsës përinë duke se në kripe, dukes dhe dritë e putës, dhe ljute. Dhe të rësot të të imponë. Nërujë atyre që janë dërmë që të pisate, shpirtin të në të mëshirës, që të mund të zinë të shurin të ndë dhe të shioj mëshirën të ndë, dhe ljute. Që të mund të të duan pa kufi dhe të të shërbim e liturgjinë e javit. Të lutemi. Dhe të rejë sotë të lutemi. I që i kërë dhe në shpirtin qëjtë apostive, e në përbje tyre të njekëve të tyre këdashur që adorosht të gjithë kështarve të kishë zate, si dhe këtyre të rinjëve dhe të rejave që adorove sotë. Lëtëj e lutin tonë dhe vartostot në bashkësire të sindarve, mrekulli, që dashuria jote ka bërë në fillimet e predikimit të mëngjesit, në për Krishtin Zotin tonë. Amen. Lutën i dhe dhe motra, që fja ime dhe e juja të dalja të qishë me para ky, ati të qithë për shtikëshën. Sotë e ka në të një shumë e të kërë të matë, ka e da e ka në një dhe në të ti, se e të përbimë të marë një shëshenë të si. Pranojë dhëtë,
bashkë me doratat e fisë edhe lutjet e besimtarëve të tu, që me anën e kësaj shërbise dhe krentojnë me dashuri dhe kalojnë në lumturinë qiellore dhe për Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti qoftë me ju. Me shpirtin tonë. I lartësojmë zemra. I jemi të Zotin. Të falenderojmë Zotin hyjnë tonë. Ashtu me rendë e drejtë. Zonjime në dashur e rendë e drejtë. Ashtë dhe tyre jona dhe bërim shpëtimi, të rëvdojmë kjo Zotë në shdo ku, por si do më të madrojmë në harin e këtë ku, kur u frigoa Krishti bashka jonë. Ai duke pushtuar trupin e vetë, vite vjetra i përmbushi në fide vërtet e Krishtit, dhe duke u dorëzuar në duar të tua për shpëtimin tonë, u dëftua prift altar dhe qenë gjivërtit. Prandaj njerëzimin e marë botën nga donë me harin e plotë të bashkëve, por edhe fuqit e emërme dhe pushtetet e në gjëllor e e këndojnë himnën e rabisate, duke thënë pa pushtetë. Në të vjetë mëndë edhe për të lasë në motra të.
edhe për gjithë ata që vdishin në shkëlqyer, pranoj edhe ata që janë shkëlqyer. Po të lutemi që për ne që të bëhemi pjesëtarë në të pasosur, me Marinë Virgjinë të Madhe Zotit, me Shëzefin fatin e saj, me Shajtin Shënon të Kronin tonë, me Shajtin Anë Gërëzë, me Martin Shqiptar, me Shajtin Anë Gërëzë, dhe gjithë Shajtin, që të këtë përqyër që të bandojnë dhe të evdojnë për Jezu Krishtin të mirin tamë. Në për Krishtin dhe me Krishtin dhe në për Krishtin, ty o atë gjithë pushtetëshëm, në bashkim dhe kështihirtin shëm, dhe qorto me rihi me helatihi, për të gjithë shekuj të shekujve. Ja i që i kvinë me katët e botës, ljumë ata që të thirë për gostin e qingjit.